Jem Preševa, Beogradi, Bujanovci dhe Medveđa. Jo Medveđa, a pa të Medveđ po, a? Hej, njerëz, kom shqiptar, Luginës Preshevës, apo si që quajmë ne këtu në Kosovë, Kosova lindore. Edhe janë djemë të ri, vajzat reja, punojnë me ojeqeja, ta ne thojnë nuk ka jetë Preshev. Ka jetë, ka kafica, të lëvi, ka rini, ka main street, ka gold AG. Shkojmë me prezentimin e ekipës të parë, ku e kemi Valionin të parë. Valion, mirë mama, mirë se vjenë. Mirë mama, mirë se vjenë. Qështë për të dokët në një show? A ndje këtë Preshev, Plan Kosova? Po. Ndje këtë, është nga kablorin e Preshevës. A ka kablorin e Preshevës? Po. A keni barnatore? Edhe vajle, s'keni barnatore, këna të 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 E dinë që në bëjtë si fore, që ju mësë më idhënë, nëse bëjtë ka njerë si fore. Altin, mirë mama, mirë se vjenë. Mirë mama, mirë se zjej. Që shë jetë që po kalënë? Mirë, super. Altinin e kemë nga Preshevë, si vjeti ka fillu studimet në Prishtinë, pranë universitetet të? Filozofik, sociologi, ndej. Brava, drejtimi sociologi. Këta janë dy garus të ekipit A, të cilët të dytë vinë prej nga Preshevë. Kurse, garuesit e ekipës B, i parin nga ta është Enkeli, Enkeli mirë mama mirë se vjenë. Mirë mama mirë se u gjeta. Edhepse prej emrit po duke si asë shqiptari anë i kufinit, po gjënë, nëse janë një të të mirë gjënë, të u jithën një mama mirë se u gjeta. A, të tonë, shqiptari. Të u jithën një mama mirë se u gjeta. Mirë mama mirë se u gjeta. A, gjeta, për janë një gjëtë, edhe li atë që u të dujnë. Profesioni ma ka bërë, të shiri pra që edhe kjo është nga Lugina. Enkel, që shpo kalion? Mirë. Rahat. Enkeli na mirët me mbrojtën e drejta aftërinët. E veta që atje, tu e pas parasysh që halja ka rejim, sloba su dek halja atje. Tu e pas parasysh këtë fakt e veta thash, a keni shumë pun me mbrojtën e drejta aftërinët, tha kërsh. A keni shumë pun? Kemi, kemi. Po, a keni orë polisore jo? Jo, orë polisore jo. Qyqyr që aje në kajek. A kani me drejta, ta shpaj gare. A është Serbia shtet demokratik? Edhe Serbia, Serbia s'mund t'jetë shtet demokratik. Okej. Bën shkeljeve drejtat. Edhe ambasadori Gjermane ka thonë që bën shkeljeve drejtat. Po, në Petrek e është një paralele shkurt. Kështu të najan 7-8% sërb, po najan shumë shtetë demokratik, Kosova. Edhe ata i kanë ke drejtat e vete. Po, po. Jo do me thonë nuk i gëzënë që të drejtat. Jo, nuk i gëzënë. Për fatë mirë. A mëni për shumë kur të martoni me qitë samurin në KCC? Ajo është. Apo, zvojmë, zvojmë dazë më vlemë. Po, a? Ja, ja, ba të zvojmë. I kemi traditat. Një duart në kitje për kej populatën e shqiptarve, Preshevës, Luginës, Medveqës. Për më ndimu e nkelet në ekipën B është edhe Flutura. Flutur, mirë mama mirë se vjenë. Mirë mama mirë se vjenë. Flutur në kemi edhe fotografe, në kohën e lirë, në kohën e lirë dhe në kohën e zëndë. Flutur, qush është në kohën fotografe? Thamën? Mirë. Po është mirë më konë se... Aparatë nuk është tiron? Po jo, së është tiron të aparatë, letë është me fotografu në që fse denë. Po mendojnë kje që është shumë letë me fotografu, po nuk është edhe bashkë shumë letë, se ka pak dë punë. Po, a? Po, dë punë, valonë. E me që dhe ngisht e prej, pa të pullën e aparatit? Me qëta. Me qëta, a? Tu jabën, a? Po. Okej. Këta ishën katërus aferët nga Lugina Preshevës, të cilët, para se me shku në marketing, pëthojnë edhe një sen, punojnë me një projekt që quëtë Fame Mure, që është shumë projekt interesant. Valion, thuna diçka pak ma shumë dhe famemure.com. Okej, dhe famemure.org në duqe. A .org është, okej, ule hajgare bona .com. Organization of... Okej. Po është projekt që ka të bëjmë një farë diplomacie kulturore që na qujnë. Do me thonë të e pa parasysh që shqiptarë përgjësi si na të integru me zvete dhe po pretendojnë më integru bashkim evropian pa njofë në një tjetërin. Na me shumë shodë në Tirana, në Brishtinë, këna marrë këtë iniciativë edhe e kemi një sen që në fund ka me kone i mirë, se fillimi jo pak me shtime. Fillimi është dizashëm. Na jena dizel, ka punë dimri. Oke, vetëm, para se me fillu emisionim, të regove që si përfundimi keqës të i projekti Thejmure, .org, ka me shenë diqka në Tiran, në patronatën e kryeministë fiktor, Edirama. Shef, malë, qëtë një, është vërtet? E cila pritët më bo? 20 dhe tonë. Se nga qdo 20 se cilit mu e këna, 20 janar, 20 shkur, qëfar do që i bjen dita i 20-i. Po është i joni për 2014. Ta një thojnë s'ka shqiptarë me plan. Qërë dhe tash jena në fund janari, këta e din ku kanë me thonë në 20 dhe tona. Mara me nëni. Një duart rokitje për shqiptarë të rritë që nga vinë nga Lugina. Shkoj me pak marketing, thejhemi me quizin që quët News Show.
Rundi parë që vëtë qka pasën. Valjan, Alten, Enkel, Flutur, ne alëshojmë një video që mundin imi pa në këtu ekranet e vogla që i kemi në për tavolina, apo dhe në ekranet e mbaja që i kemi për para dhe mbrapa. E nalëmi video në gjyst, edhe dhe tyre ju e jo agjes është me gjetën e në shka pasën. E imi gati. Mirë po, fillojmë me juve, Valjan. Me ekipën A, se gjithë e filloj me ekipën A. Ok, neve në vynë e ekranin. Po, edhe mërë me shurë bravo, Valjan. Shkojnë, video. Let's go. And man, make sure your fingers are in the way of the thing. I got three guys from England that don't... Valjan, e pom një video të shkurt, kem do djem me një tavolin, me do shishet birës për para. Pyetja ime është, unë i kam Shqipni thonë 4 alternativa, këtu të nam Prishtin thonë i kam 4 mundësi. Njona për mundësi vështë e sakë. Shkojmë me ledzimin e alternacioneve. Alternacioni A, i hap dhe i pin 3 bira pa i prekur me dorë fare. Alternacioni B, shtyën me shokë se cili po e pin birën ma shpejtë. Në mund që ta 3 veta. Në C, Valjan, i thejet ka riga duke pir birë dhe rëzohet. Apo, në ndë, një shok nga mbrapa, ja hedh një kovë me ujë në kokë. Që ta mërmenja, cila alternacion është me i zakë. Musë gëtë, një mëni me fillu me eliminim zakonisht. Qyre në ekran të vogël i keni mundësit. Okej. Atër, që kjo mu për shambull shtyjen me shok... E treta e katërt, e para dyta të gjysh s'pagoja si. Jo, unë e bashkë tretën e të katërt në kësha eliminu. E kësha në parën edhe dytën që është. E para, edhe njerë për i letëzej për juve. I hap dhe i pin tre bira pa prekur me dorë. Apo, shtyjen me shok se cili e pin birën ma shpejt. Që kjo shtyjen me shok se cili e pin birën ma shpejt? S'pagoja si. E para. Pra ju po thëni me skuq anë, si alternativ e sakt. I sakt, një tonë, e shohim. Bottles of Budweiser with the tops on them in under a minute. No hands. Okay, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Fuck you, man. Come on, Sasha. Hey! Dy pojenat safta për Valjonën dhe për Altinën. Ke shumë e qëtëtëshme. Enkel? Sa do pak. Pak sa do. A shkoj me pak sa do një video dhe sa do pak të mundruemi me pak sa do t'ja qëlloj me sa do pak? Të shqyqojmë. Shkojmë e shqyqojmë një sa do pak, pak sa do. Understand that. The sun does not have... Sa do pak, i kam kartën alternativa. Enkel. Për dhe? I kam 4 alternacione. Në A, arrin shpejtësin më të lartë të grafikua në motor. Në më shkon kazalka dheri në fund, edhe ban tëk, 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 tëk. Në B, duke shikua shpejtësin, ndeshet me një kamion. Në C, ndeshet me një kafsh në rrugë. Apo në D, pa prit mas ndalet maturi. Zhap! Qa me ndon Enkeli, qa me ndon Flutra. Më dhe shi beja. Ba, e dhe shi përshme. Arre shpecime të lartë. Në vëtari. Në aja i ja. Beja. Ndesh me një kafë në rrugë. Së po të shi delë kafë, beja. Bëja dhe të cëja. Duk e shikohet, këtë si më ndesh në me. Beja, e si. A jeni të full shqip? Po, beja. Se s'po ju një. Beja! Në mbë. Kushta? Kushta, që dhe tha beja? Enkeli. Se? E ndëgjoha Flutrën.
shkojmë bë. Prisoners. Oh shit. Unë të kësha thonë, me ndëgju flutrën sa ma shpesh. Dy pojena sakt për enkelën dhe flutrën. Nuk pëlqejnë Petra Shevard, 2-2. 2-2, se ka një tasjon njëna ekip me ikën. Ej, në fund njëna ekip do të me fitu pa tjetër, Valjan. Garant të fitonjë. A garant të fitonjë. Është koha për randën e dytë, që quhet kush është kush, ka je ka. Është momenti yt, Enkel, apo flutur. Cili do dilni? Vdela. Ajde, vdel. Do thot Enkel, duhet sa ma shumë përshkrime me dhonë, atje t'lutëm, pa përmendur emrin, apo, jo, pa përmendur imrin, apo mbi imrin. Edhe një qik ma ane t'lutëm, ma ndjatha, ma nmajt atonte. Edhe një qik, ma se pipon qikat e vogla dhe dy qika. Mira. Kështu, a? Po, qatë. Yeah. Flutur! Detyre jo, atë është veç emri edhe mbi emri. Pa. Pa. A shkojmë në kell? Shkojmë. Ku? Ku do shkojmë? Hajde. Fotot. Photoshop. Ku shë kjo? Sdi që me shkojmë, kalojmë. Kalojmë. Kalja. Bravo. Kalja së është me ku? Kalja. Regia. Kur ki fat. Bravo. Kur ki fat. Që shtojmë ne? Ki... Mbi emri në ka që shtojmë. Është këngëtare prej nga Gjermania, këndon Shqip. Ti me vëtë hun pa tjetër, të është me njohë. Spjegoj pak ma mirë. Kur ki fat? Fat, kur ki? Që së thomi ne kur ki fat? Zari! Ndim me se imja. Edmond Azemi! Pas këtë dolisë të Prishtinës. Vazhdo, kalio së është me ku? Eda Zari ke. Kalio? O, Eda Zari. Kalio, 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 kalio. Kalio, kalio. Regjia. Mësë flani, kalo? Kalo, se së më smunë me të shpiku. Hajde. Leje, leje mësë kalo. Hajde shalla së dhe në shpiku e në kejë. Ma mi kalo, se së në shpiku. Unë i do mësë kalo kë. A, kalo i kuha, e ma heke mu, unë të heka kuha, në ullu. Ishte... është momenti, së më thot që i kënonë gjez. Ja, pës... E kësha dit e gazari. Pak problem. Valjan, Altin. Cili do dilni? Altin, hajde zemër. Qatë. Valjan, veç e emrë dhe mbi janë ujën. Veç e emrë dhe mbi janë në guzon me përmenë, Altin. Vre. Vazhdojmë. Aj, qësja ka dhonë vendin e para Aurorës, Altin. Ha, motrat dhe Narbasin. Po, motrat dhe Narbasin. Bravo! Që se një... Kallo, regjia! Kallo. Kallo. Për një fës, di shme të galtë. Burë jasaj. Që jasaj? Motrës ministri. Për me një emër. Abder. Bravo! Abder. Kallo. Pak maj malë se ti o kjo për me shkrujt. Iria vjetër. I vjetër, ma i miri bi shqiptarve. Letërsi. Nobelisti. Isma, Princi Asturias. Princi Asturias, vjetë pa vjetë. Princi Asturias. Ali Pëdrinja i Shqipnis. Aja, tëhetëse. Vazhdo, Ismail dë Kadar. Po, a thash Ismail Kadar e? Ja, nuk jo, e. E thash, mes. A e tha, bravo, për gjithë e sakë. Hetëse, hetëse. Ullu, jo, jo, hetë. A, vjetë, ti hetë. Ti herë, sa vikin atë ditë një... Se 4, me Ismail Kadare, nëse e ka thonë. Vërë që ka regjia, e ka thonë? E ka thonë. E ka thonë, po të regjia. Se ke thonë, po e nejë. Po, po, regjia e më kranë. Më në të muvë në me hetë fotografit, po me rajtë nuk kranë. Gjasht për ena për Valionin edhe për Altinin i Duart Rokitje. Kundrej, dy për ena për Enkelin edhe për Flutrën. Mirë, po loja vazhdanë. Êshtë momenti i as po, as jo, as... Valjan, po e filloj me ty. As po, as jo, as... Oj, që...
Oje që? Ujq! Ujq! A jem gati me ujq! As po as ju as ujq. Nëse ti i gati valen koha, fillon. Tani, i ki 1 minutë e 3 sekunda nuk zonë me thonë as po as ju as ujq koha filloj valen. Muret, fej mure. Qësa është këj projekt? O që ka fillu me 20 vjetor. Këtë me 20 apo mi pështjel, Valjan? Me 20 a jetë mi pështjel? Për gjithësi me 20 në gëna të cecilit muj. Po, a? Gjithëqysh. Gjithëqysh. Atër, Valjan, kur keni me qenë me cilët 20, keni me qenë në Tiran? Në fakt, kemi qenë me 20 vjetor, shtinë edhe me 20 vjetorin tjetër. E shtik prap, kur keni me konë me 20 vjetorin tjetër? 20 vjetorin tjetër, 2014. Bravo, Valjan, u këthona as po, as jo, as ojq. Sa e shë jajki, kalëzën drejt? Një. Një të regjistrume, po që së këshyre të këshyre? Në fakt, dy të regjistrume, mo me veprimtarit ndryshme. Kalëcom dhe të ashtë së këshyre të nësën. Dy janë njën është bërat dhe kulturë dhe njën është... Vishë një. Qështë e ka nëngët? Kreati e Vartës edhe këshyre dhe dhe njerit, ku jena bashkë me Englin, ku së qëmë asë Bartës, së kërgjëm, vishë koordinatori Degës më Reshje. E ku keni regjistru ju këtu? Në përët sërbisë, që është e qendra për me regjistru organizatët, firmat, e tjere, tjere. Po, a? Gjithë qysh. Kalëzëm, arreni, a ka dhunë për Reshjev? Jo, jo. Shamë, arreni në kafiqa, a e thë jo! Thë jo, të dalë me promovu pacën e hëngër. Gjithë është të këna më për shqiptarë. Kalëzëm, të ashtë po më interesan, a ka kafiqa kur në shqiptarë të dhe sërë bashkë? Po, po, ka. A ndodhën probleme në qëta kafiqa në herë? Ja, ka kohë që s'ka ndodhë probleme, kështë më disë qytetarë dhe më Reshje. Okej, do me thonë që të marrë veshën një qytetarë të atunin me vete shumirin, i vesat analt, ja pëtjelën jetat, a? Po, atë analt tonë të atë analt aty, me ne kam shëllë gjithë, se jo që këna pas problemet drejt për drejt. Okej, e shohë e moment në kur Valjoni ga poj, fa, jo. Jo. Gjithë qysh. Kalëzëm, arreni, a ka dhunë për Reshjev? Jo, jo. Shamë, arreni në kafiqa, a e thë jo! Thë jo, të dalë me promovu pacën e hëngër. Në këtë, është momenti ytë, ty ta këmë dalu njeri. Njeri, njeri jutë. Insan. Kështë që kur të pësë qapë nërë, mësë më thuj për mbrojtjën e njeri, se bjenë. Kur gjë me njeri, njeri jutë, në gëzën me thonë, edhe po jo. Po kur jemi të poja dhe të joja, në këtë. Edhe mhm, edhe mhm. Okej? Nëse ti e gati, në këtë. Gati, ja. 1 minutë e 3 sekonda le të fillojnë, tani filluan, Enkel për këti momenti as po as jo as njëri. Enkel, a ka shumë të rinë Preshev? Ka shumë. A ka në fakultet Preshev jo, në dekët universitetit, Beograd, apo të Prishtinës, apo të Tiranës? Ka dekët, e një fakultetit është i Qaqakit, e cilje ka hapë një dekët ekonomisë në Preshev. Oke, do më thonë vetëm dekët ekonomisë? Elën Bujanoc, është një i cili ka hapë, në më dhënë është prej në Visadit, a s'di. Ti ishi i Preshevës? Po. E shohë e moment të gutë. është një i cili ka hapë, në më dhënë është prej në Visadit, a s'di. Ti ishi i Preshevës? Po. Po, këta ka dalë, nësë gëtë. Êshtë momenti, ytë, Altin. Êshtë momenti, ytë. Nëse ti e gati, Altin, as po as ju as sociologi. Në gëzën me thonë sociologi, nëse të pësë që ka studian, mësëm të rega. Okej? A jemi? As po as ju as sociologi. Ko, ale të filloj tani. Filloj. 1 minutë e 30 sekunda fillun, Altin, as po as jo as sociologi, a jemi? Jemi. A e di ku që kënën kongën jemi dhe s'jemi? Nuk e di. Okej, shumë bugur, vesalu me e kënën. A shpojmë, a jemi? Jemi. A e di ku që kënën kongën jemi dhe s'jemi? E di, vesalu me. Bravo, në të atë kërkitje për Altinin! Altin, të në fakultet je? Filozofik. Filozofik, me një drejtim filozofik, apo? Një unë ti. Ka zëm tash, a u gëzove si Preshevar, kështu, për këto 100.000 eurot, që ja dha Shqipnia dhe Kosova? Shumë jenë a gëzu. Sham, a jenë gëzu me A, sham, a me U, shumë? Shumë jenë. Unë më konë si ju ishë a gëzu me A, sham, sham, ishë a gëzu, sham.
100.000 euro nuk jam pak altin. Për kok banori. E lexova në koment në Facebook të ke shtënja në Barcelona se fiton edhe 200.000 tjera. Një i preshevës ja ka dhonë edhe Juve edhe Shqipnis ka 100 milion. Qka jepe të thonë? Se më ju tregu që... Ajë, tregam? Jena dhe na. Qka në ka dhonë e ka 100.000 euro në ka dhonë e qytetarit tjeshta? Ku jetë anaj? Ku jetë anaj? Hej, është e vërtet që këllaj, më konë me ditë që është i vërtet, a kësha dhe një duartë rokitja ati qytetari. Po, po, e vërtet. Një duartë rokitja për atë qytetari në Preshevës e Prijeshjevës. Atëherë, Altin, pyetja ime e fundit është, kur kalon koha, a e din që i merë 5 pojena? E di. Koha përpëndoj 5 pojena për Altinin! Flutra, as po as jo as foto. E fotografi? Bo. Jo, heq, foto. Qa ka të bëjmë fotografi? Foto, fotografia. Më nëshme thonë slika. Slika? Ose më nëshme thonë syreti? Syreti, ma mirë. Tu i një mune. Syreti? Se në Kosovartë, kur shkonin për shefë të regalin në Kosovartë, jena shumë popull demokratik. Na. I folëm këtë gjutë e botë, se kemë problem. A jemi gati? Gati. Hajde. Koha le të filloj tani! A përshetja dhe si shqiptar të shmiz, di me full. Koha filloj tani! As po as, jo as. Foto. Që 4 vjetë ki aparat profesional, mirë po që sa existon dëshira jo të mëna në shpirti tonë për fotografin? Prej moshës 15-qare. A të kujtohet kër i ke pas 14 vjetë? Më kujtohet. Se ke pas këtë dëshirë kër i ke pas 14 vjetë? Pa, i nashtë edhe 14 i kom pas, unë e për avërsisht për thomë 15 vjetë. Okej, ke marrë në herë pjesë më nëjë ekspozitë? Ko marrë. Me fotografitë tua? Ko marrë. Në Prishtinë, në Preshevë, me Dvezë, ku? Në Preshevë, në Prefoto. Prefoto? Jo, Prefoto është tonë. Tëre Prefoto nuk e, po që ajo jo e ato. Po këta kënë që e rrëvës. Po këta, po përzini. Ata kanë drejtë me të rrëvës. Jo, e shumë i momentin kur... A e thonë në... Presirat, që të me pasë? Ko marrë. Me fotografitë tua, në Prishtinë, në Preshevë, me Dvezë, ku? Në Preshevë, në Prefoto. Prefoto? Jo, Prefoto është tonë. Tëre Prefoto nuk e, po që ajo jo e ato. O, këta kënë që e rrëvës. Se së është. Përfundon rëndi i 27 i bisedimeve jo, po rëndi 3. Si lagë në i kam përfundon? Pa, pa. Mështë ku hapër ku? Rëndin e 4, jënë dy pytje. Njona i ka 4 pëjena, njona i ka 6 pëjena. Pa e dine që quët rëndi. Quët bote vogël. Kësh edhe në anglisht, në thuma në anglisht. Bote vogël. Small world. Qysh? Small world. Qysh? Small world. Pisa shpike? Se the tip, i kishe marrë 5 pojena. I falë. Shkoj me bote vogël! Kur i këtëm përsërimës, që t'jo, me 4 të ri, nga Lugina Preshevës, që jënë shumë nice, dhe li qëtashtë, për mendimin tem. Ekipi A është pak maj mirë, Valion e Daltini, kanë grumbullu dhe i tashtë 11 pik, mirë për dhe ekipi B, që i ka vetëm 2 pik, nuk të të që është keqë, se ka mundësi për pikë sot dush. Small World, e fillojmë me Juve. Hungaria ju pajis me 6 pojena, Australia me 4 pojena, mirë po. Në rrasë se nuk e dim, pojenat automatikisht lutur kalojnë të... Kështu që, apo rezikojmë për 6 pojena, apo për 4 pojena? Nërmi 4. 4. Strategi. Okej, ka diçka që bënë... Ka të bëjë edhe me jetën e juja, se ju një tri që mirë një me që si fargjërash, si që është edhe përgjigja sakt. Lajmi që na vijen nga Australia, na thot kjo, një grup njërëzish janë mbledhur dhe janë veshur me robat të Babadimri dhe kanë vazhuar me superhitin Obama Gangnam Style. Më të regoni ju lutem se, që ka ka qenë arsyja këti tubimi e në kellë të flutur? Qka i mledh ata me Babadimra, kanë kësy, për pare, jo, kanë mledh. Fondacion? Për? Bamirësi. Për? Për?
Dhurata. Po e ke gjet. Katër bojena për Enkelën dhe për Flutrën. Përgjigja saktë ishte në këtë mënyrë kanë mbledhur fonde për bamirësi. E shohim çfarë kësimi bojnë ata. Shefi. Whether we like it or not, Christmas is fast approaching, so how are you getting into the festive spirit? Well, how about dressing up as Santa and dancing to Gangnam Style? Opa, Gangnam Style! Yes, around 150 people gathered on this Navy ship in Sydney dressed up as Santa to dance to Psy's Gangnam Style hits. And it was for a good cause as well. The event was held to launch the Variety Santa Fun Run, which raises money for charity. Katër pojena, a ju thash që vim pojena të ri? Flutur. Po. A jemi? Valjan, shala nuk e deni se nëse e deni merë në 6 pojena dhe e këne shumë rezultat. Jo që ata nuk kanë mundësimi ju zonë, po atyve ju hupë vullneti. Valjan, Altin, lajmi që na vijen nga Republika e Hungarisë në thot. Për festat e fund vitit, jemi mësuar që Papadimir të sjellë dhurat, të gëzoj fëmijë dhe t'i japë një natyrë hare dhe festive e festës, apo jo? Mirë po, Krishtlindjet në vitin e ri në Hungari, shumë Papadimra kanë zgjedhë një mënyrë tjetër për të sjellë gëzim tek fëmijët. Më tregoni se çfarë mënyre është kjo? A ka alternativa këtu? Po. Mundsi. Nën A duhet ja qëllosh vetë, nën B mund të më pyesësh mua, nën C unë të ndihmoj. Nën D ku ha kalon? Edhe 20 sekonda jo kanë më. Nës kallzoj. Po pyt, pyt. Jo, jo, më s'pyt. Që mi e di që ka mjell, Papa Dimrë, të në Hungaris. Në Hungarit, jë në mbledhë do Papa Dimrë, kam bëhë diçka që zbohët, edhe me qëto, kam bëhë diçka që bëhët shumë mirë. Qëfar përshkrimi ashtë që që s'kesh vetë ullë që atëja? Kam bo bëra. Jo, e disha, po pe hajkale, mi apështirë edhe ma shumë. Ja, jepi atëme qëto që ashtë pikë, se se vazhdoj denjë. Po, para se mi avdhon atyme, kam dalë për rrugë gjysmë të zhveshur, duke vrapuar dhe në këtë mënyrë kam bledhur fonde për një organizatë të fëmijëve. E shohim video në vazhdim, në ndërkohën e shënoj 6 pojena të rinjë. Për Enkelën dhe Flutrën. Santa's are bearing all to spread a little Christmas joy this season. Over 100 stripped-down Santas ran through the streets of Budapest in Hungary, bringing Christmas cheer to amused onlookers. The Fun Run's organizer, Christian Mehes, explained a bit more about the event. The runners braved temperatures of -1, wearing little more than their swimming costumes, to raise money for a children's foundation called Magic Lamp. The organization tries to spread the spirit of Christmas by making the wishes of unwell children come true. Gjash për e nga të ri, e shënova për Enkelën dhe për Flutrën, a ju thash, a e din sa jemi stasht? Jemi 12 me 11 për juve, se i mërë dhe të pojena. Një duar të rokitje për ekipin B, të cilve ju të akoj, rëndi 4. Mirë po, është momenti ytë, jo, po është momenti i rundi të 5, që quhet pyetje surprizë. I kemi 4 pyetje, se cila ka 5 pojena. A jemi gati? Pyetja e parë shkon për ekipin A. Valjan Altin, para se mi lexu pyetjen, se pas ka të bëj pikrish për qatë, jo me fondin për maternitetin preshiv, por me qeverit që jënë taku qeveria Shqipnisë e Kosovës në Prizrenë, më fejtë, thashë, pedinte. Qeveria e Kosovës dhe ajo e Shqipërisë në Prizren mbajtë mbledhjen e parë të përbashkët. Adem Demaci, edhe pse e ka vlerësuar të vonuar këtë veprim, ka thënë se mbledhja përbashkët e dy qeverive është një hap i shkëlqyer drejt forcimit të dy shteteve. Në kontekst, ai ka thënë se kjo mbledhje ka elemente edhe të bashkimit kombëtar. Ky është një lloj bashkimi i ri kombëtar, duke pasur parasysh kohën dhe hapësirën në të cilën jetojmë, ka thënë Demaci. Valjan, Altin, pyetja ime është, pse po më mërmërja që ju e dinit përgjigjit? Valjan, a thua e dinë pas fare pyetjen. Pyetja ime është, a e dini sa vjeçar
ishte Baca Adem kur lindi? Kur lindi Baca Adem? Është pyetja ime. Në cilin vit pra? Jo Adem Jashari, Adem Demoçi. Adem Demoçi 37 vitin 37 36 ndoshta. Ndreshe me matematikët, ja, ja bune 2014 minus 2014, dhull qaj numër, a. Ka e ditë? Lem, lem, ikë rruje me mishpak, një, kështi. Lem, rruje me mishpak, ka e ditë? Ka e ardhë me fam që të të nëllë, shkoj. Po është... 5 për euro për Alqirin! 5 për euro! Po është... Po është një vjetë ma i rrisë e valonë. E po prapë. Wow! Jeni vërtet shqiptar? Hello Albania! Surpriz për mua që flas për shqiptarët për herë të parë. Hello Albania, hello peoples! Sigurisht që kam dëgjuar për Shqipërinë e shqiptarët. Megjithatë, kam lindur në Kalifornia me baba kuban dhe mamaja ime nga Irlanda e Veriut, pra unë në një mënyrë ndihem evropiane. Kam dëgjuar fjalë shumë të mira edhe në rrethën e miqve të mi për Shqipërinë. Më kanë thënë se është një vend shumë i bukur me tradita, por i vogël, që ruan bukuritë të ralla të natyrës. Aktoria famshme e Hollywoodit Cameron Diaz ka folur për herë të parë për Shqipërinë dhe shqiptarët. E pyetur nga një shqiptar. Cameron Diaz. Po. Pyetja është rreth aktores amerikane. Nga 2003. Pyetja është nga 2003. Dere në 2006, cili këngëtar ishte në lidhje me aktorin Cameron Diaz? Nësë tregoni publiku. Êshtë këngëtar Amerikan, është dyshuar që është gej, tani dole që së është gej. Êshtë i ri? I ri është. Justin Bieber? Jo, jo pak ma i vjetër se Justin Bieber, po emrin e kitë njëjtë. Bravo! 5 po 1, 3 për Enkilin edhe për Flutrën. E gjithë një gafë. Ah, valjan, tjetë një qëta. Ekonomia e Shqipërisë ka pësuar rënje me 2.26% në tremujorin e tretë të vitet të kaluar krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit 2012. Sipas Institutit të Statistikave, Instat, në tremujorin e tretë të 2013-ës rënja prej 2.26% është e lidhur pothuajse me çdo sferë ekonomike. Ndërko, aktiviteti bujqësor pësoj rritje me 2.9% në tremujorin e 3 të 2013-ës. Pyetja ime është, a e dini, kush është minister i ekonomisë në qeverinë e Kosovës? Në fakt, në skemë Kosovë, quhet Ministri për Zhvillim Ekonomik, po qashtu t'i vjenë. Pra, kush është ministri i zhvillimit ekonomik? Êshtë i ri që t'ashtu i? Ja, që... I ka 3-4 ditë që... Në ka ndonë mu pa, i pa jasë... E, okej. Êshtë... Se qëta shuri, po është i ri edhe kështu... Politikisht i person, po për shumë për zemrën. Po është pak maj mirë se këta tjerë. Më sëmë shtetë ashtë të mu me folim të maj mirë, maj keqë është legendë. Leje me qatë. Ministrë. Po... Stavilecë. Je... A dini ku shë ka odhëhet Shqiprin 50 vite? Që ka pasame diktatori Shqiprisë? E në vërhoqë, po i se ka lesh bashkë 50 vitë. Jo, mire ki. A e dini që ka pasë emre një hoqë? Fadil hoqë, a i tjetëre? E, rritë emri tina. A te emre, a te mi emre? Ja, te emri, mi emre, po. Për ditë që... Do të thotë, Fadil? E dhe një emë fëmë? Ja, ja. Fadil? Po i lionës në politikë. Ismaili? Ismaili, bravo! Bravo, 5 për 1, 3... Për Enkelin dhe për Flutrën, pra, Ministër i Zhvillimit Ekonomik, është Fadil Ismaili. Pyetja e fundit e randi surprizë shkon për Flutrën dhe për Enkelin. FIFA ka shtyrë vendimin për lejimin e zhvillimit të ndeshjeve miqësore për pasuesin e Kosovës. Vendimi definitiv për këtë është vendosur të dihet gjatë muajit mars. FIFA njofton se duhet shqyrtuar edhe më shumë kërkesat e palës kosovare si dhe ankesat e palës së Serbisë. Serbia në anën tjetër po vazhdon të bëjë gjithçka për të penguar lejimin e këtyre ndeshjeve miqësore të Kosovës. A e dini? Qa quajmë FIFA? Qa do me thonë feja, qa do me thonë ea, qa do me thonë feja, qa do me thonë aja? Shkurtes për qka është
FIFA. Për futbol po. Po, futbol po. Po. Federata. Edhe federat po, për e netmi. Se cila qka ashtë. Edhe i merë 5 pojena. Nëse këta se din, ju bëne gati renditjen. Ku ha kaloj tani? Super rendit anglisht. Ha, anglisht, bravo! Super renditit. Do të thot, dërzoni nga përgjigja? Federation. Ha? A kena vendos? Ha? Federation. A kena vendos? Istit. Ja së të qyri. Në dorë më roki kamera se kërë të të kalzu. Masë e shqiptarë të luginës, do të një një mund. Valjan! Shqipi bjen federata, ndërkomptare, futbolit botërorë, anglisht i bjen. Football International Football Association. Bravo! Bravo, pas për jena! Për Valjonin! A e dini qka vjen qëta është? Vjen që ajo përgjigja e fundit që ju thash fillim që veç Valjoni edhe. Vjen raundi i fundit që quhet Zëri Misterioz. Para se të lëshojmë Zëri Misterioz pra rundin e fundit, ti mbledhim pikt, të shojmë kush që ka qysh. 10, 15, 19, 21 poena për Valjonin dhe për Altinin, kundrejt. 10, 22 poena për Enkelin dhe për Flutrën. Mirë po, rundi i fundit i dy fishon pikt. Ose i bojmë 44, ose i bojmë 42. 20, për dini që është 40. A jemi gati me shku me Zëri Misterioz? Gati. Do të thotë, Enkel, Flutrë, Valjan, Altin, nëse e dini, me njerë thunë një amrin edhe mbi amrin. Ska lidhe kush po foli parë, kush po foli dytë. Qaj që të din? Pytja mund bëhet. Po, nëse nuk e din, më një mund pyt qa punan, qa bën, a han, a ninan. A vazhdojmë? Zëri Misterioz. Si pas informatave që kemi marrë nga zyrtari i lartë komunalis gjegjeve, nda gjithë se i 34 qendra votimi, me 71 vend votime, në ora 7 me 10 janë hapur të gjitha vend votimet. Ekipe mobile, në gjithë sejtë të cilat i këshë kush? Valdete Daka. Kush o kja? Këqëzës. I gjithë materialis gjithë. Ajo, kryetarja këqëzës, ha? Ba. Po thutë që ajo është, ha? Gjithë në rovec, janë duke bashkuar nga nënqit. Që po thutë? A, Valer? Që? Dhe qojme dhe një herë gjia. Edhe njerë se a është partijo demokracia me brim. Që kemi marrë nga zyrtari i lartë komunalis gjegjeve, veç dine që për zgjedhje kam folë dhe zyrtarët e partive. Edhe së dhënë sa të LDK, PDK, AKR, KSK, CK, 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 jo. Ekipe mobile në këtë komunë janë gjithë sejtë të cilat të shërbëjnë 54 votuese me nevojë. Këti e di që e ka ditë, a një regjia këtë e ka ditë. Gjithë materialis gjithë dhe e ke ditë e nken, valdit e dakër. Dhe të është amingus pak në idhia. E shuajnë prazërin e pakoduar të valdit e dakës. Si pas informatave që kemi marrë nga zyrtari i lartë komunalis gjeljeve, nga gjithë se i 34 qendra votimi me 71 vend votime, në ora 7 të mëngjezit janë hapur të gjitha vend votimet. Ekipe mobile në këtë komun janë gjithë se i të cila dhe t'i shërbejnë 54 votuesve me nevoja të veçanta. I gjithë materialis gjithor është përmdarë në të gjitha qendrat e votimit pa asë një problem. Zgjedhjet në Rahovec janë duke u vëzhguar nga 965 vëzhguës vendor dhe ndërkomtar. Me kaq, të fundum pytjet, 44 pojena për Enkelin dhe për Flutrën, ekipi bërë është ekipi fitues. Një duha kërëkitje. 21 pojena vetëm për Valjonin dhe për Altinin. Loja përfundoj, këtu. Tham, ju e një fitusi, tash ka një mesaj. Valjon, ama një mesaj, që apo ndohë dhe ne ka jo? Qa do të ndohë? Në fakt, të na me anu menën, sot ndohë kërgjo. Kështu po menoj, nuk o të livizë kërgjo, për pos që ndu i qytetarë për jati eshit, jo për fajt vjetën, për fajt edhe politikës lokale, edhe soj qëndrore, po për mendim temin ma shumë dasoj lokale.
për shkak të atij konsumit politik që kena bërë këtu në zgjat me të njëjtën strukturë, me të njëjtë njerëz. E ku pritet me festu këto 50.000 euro që keni marrë për qeverisë të Kosovës? Në lokal të shevës? Në fakt, në atë maternitet, këto janë dedikuar me projekt për maternitet. Në kështu që bojna edhe këtore, duni me bosa më shpejt atë maternitet, lindin, gratë, që të shë meritoj me lindin. Qyshe di, unë në qashorë përfundon, me këtë donacionin e fundit të Kosovës e Qipëris. Vash zorti. Alten, me mesaj, e di që e ki numërin temën shumë që edhe mesaj telefon, po ama këto, para njëzve një mesaj. Mesaj. Qëfar mesaj, mëse mu përsh? Mesaj, për shambull, ti tash si student. A ke më këthy kur të krysh fakultetin për shemë? Oshë pik pytje. A, përshe, ti si mesaj janë në që. Pse oshë pik pytje? Pse nuk thejeshti? Se këtë edhe na këtu kemë për shambull, vim për PS Prishtinë e krymë fakultetin dhe mesin pej. Po, mesin për du me thonë Prishtinë, po jo, do të më këtë gjatë. Kemi shumë studentat, pluginës, përgjësit, përshevës, bëjanocit, me dvezës që studiojnë në Prishtinë. Edhe shumica, numëri maj madhe atyre në besin këtu. Arsyet nuk i di se hala nuk e kumë krymë fakultetin, sa kumë fillu, po, do shta pse ka ma shumë perspektiv. Atje është shumë presmi një... Një tarë me matë mirë që valonin ku e kena këtu ndështë e mas do vjetë dhe mund me kandidua dhe për kryetar komu. Ja, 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 ja. Valonin e kena me pësën, këtë qysh kandidon për shërë me pësën? E, po, e di e pa dhe një 100.000 tjera, edhe... Edhe i blim votës. Ja, blim votës. Në që atë 100.000 euro t'i gënë zërë. Jo, po, thoi që unë i gëmë marë. A, mo, nuk i di, jo, sa jo s'ka të bëjmë e ne. Prishtini gjenë ma shumë. Po, qërtëm tha edhe Goldaga. Pa. Unë presë që më këthy rinia, s'paku të lullëzoj nga rinia, jo të mese si qyteti penzionerave. Se në atë kohë po shkonë dhe presë me pas një alternativë shumë atë mirë. Dhe mos për i pushtetit lokalë, se për ati në qëndrorë unë presë asë gjë, se e di, po s'paku presion nga Kosova, Shqipëria, në kjo inisiativ që e morën që për mua është inisiativ një hap i mbarë. Êshtë për të përshëndetër kjo inisiativ të ashtë fore të anash, halal ju koftë. Flutur, diqë për fund? Unë e veç pështoj që këta pëthojnë, po pifajmderojnë veç për pare, po unë e pëthom na kena nevoj edhe për mbështetje, kështu jo veç për financiare. Êshtë të vërtetje. A jo vjen që ajo mbështetje? Besoj që i ka me ardhë. Okej. Njerëz, diçka që më lëngjyn në fund janë që këtë mesazha që mi dhanë këta 4-3 nga Lugina Preshevës, mi kujtun letrat që a ka që babi jam, mami ta, mushtar, vitet e 70-ta, dëshirat e qarë, për dhe so kanë shkit në veri ju në Mitrovicës, kur gjëma shumë. Natën e mirë, edhe falinderit shumë që ju pata musafer. Vazhdojni, punoni, musonalni, një askot. Okej? Okay?